अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। इस वक्त मैं सहाबा हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Tani do t'i rrëfej ngjarje të ndryshme nga jeta e sahabëve të Mesihut e premtuar selam, që pasqyrojnë bindjen dhe besimin e tyre të plotë në Mesihun e premtuar selam. Po kështu janë një dy rrëfime që tregojnë ndikime mbreslënse që u asollën librat e Mesihut të premtuar selam, duke ngjallur vërtetësi në zemrat e tyre. Po kështu janë disa rrëfime që shprehin se si Allahu lartësuar udhëzoi përmes ëndrave. Meqense se këto rrëfime janë mjaft të gjata, prandaj unë kam përzgjedhur vetëm nga një rrëfim. Hazret Sheikh Zainul Abidin Sahibi radhiyallahu ta'ala anhu rrëfen se njëherë u sëmur nuse vëllait tim, madje kaloi në një gjendje të rëndë. Ne menduam që përveç se të nisemi për Nakadian nuk kemi asnjë shpresë tjetër. Pra, aty kemi Hazret kalifin e parë radhiyallahu ta'ala anhu, andaj dhe kemi edhe Mesihun e premtuar selam dhe do t'i lutemi atij që të marrë përsipër mjekimin e saj. Po kështu do t'i bëjmë kërkesat e Mesihut e premtuar selam për ilaç dhe për lutje. Gjithsesi, ne u nisëm bashkë me nënën dhe vëllain ton. Rrugës u munduam të mbushnim mendje kunatës son duke i thënë se Hazret Mesihu premtuar selam do të thotë se mjekimin tuaj do t'ju bëjmë me Molvi Nurdin Sahibin, por ti do t'i thuash që unë do të mjekohem vetëm nga ju dhe kurse si me Molvi Sahibin. Ai rrëfen më te se kur mbërritëm në Kadian, atëherë Hazret Mesihu premtuar selam gjithashtu tha që Molvi Sahibi do t'ju trajtojë. Por kunata jon këmbënguli që ajo dëshiron që të mjekohet vetëm nga huzuri. Atëherë huzuri i përsaktoi një ilaç dhe i soli 3 kavanoza mjalti. Pastaj sa unë sot po nisem për në Ludiana. Ju filloni këto ilaçe, sëmundja është mjaft e rëndë, prandaj më njoftoni me anë të letrës ose e janë i vetë.
She Zainul Abidin sahibi radhiyallahu ta'ala anhu rafen se ne morëm atë recet dhe ja treguam Molin Nurdin sahibit. Ai tha që ky ilaç është të i rrezikshëm për këtë sëmundje. Nëse unë i përsaktoj dikujt këtë ilaç, atëherë ai mund të vdes brenda një minute. Por me qenë se këtë e ka shkruar Mesih premtuar alayhis salam, atëherë me siguri kjo vajzë do të përmirësohet. Kështu që ne filluam të përdorim atë ilaç dhe kunata jonë u përmirësua vetëm brenda 2-3 ditësh. Këtu jo vetëm që shfaqet bindja e Hazrat Kalifit të parë radhiyallahu ta'ala anhu, dhe pikërisht për këtë arsye Mesih premtuar alayhis salam ka shprehur dëshirën që po ta kemë ndjekës si Nurdini, atëherë mund të arrihet një revolucion i vërtet. Por ata njerëz të thjeshtë gjithashtu gjendeshin në një nivel shumë të lartë të besimit, saqë nuk treguan asnjë druajtje në përdorimin e ilaçit, dhe kështu Allahu lartësuar i hoqi sëmundjen asaj. Hazrat Mia Muhammad Sharif Kashmiri radhiyallahu ta'ala anhu rafen që një herë teksa Masihu i premtuar alayhis salam ishte ulur në çatin e xhamis Mubarak, Mia Jamaluddin, banor i fshatit Sekwa dhe vllai i Molvi Imamuddin sahibit, i tha atij që ky është vllai ynë Muhammad Sharif. Mortaja është përhapur masivisht në zonën e tyre. Prandaj lutuni për ta. Atëherë huzuri më drejtua dhe pyeti se si ngjitet mortaja. Unë i thash, fillimisht ngordhin mint. Huzuri më tha se kjo është paralajmërim nga Zoti i lartësuar. Pastaj unë i thash, huzur, nëse i del gjendra e kuqe dikujt, atëherë ai shpëton, ndërsa ai që ka gjendrën e verdh nuk mbijeton. Huzuri e pyeti, a i shkoni në vendin tuaj? Unë e pyeta, mund të shkoj atje? Huzuri përgjigj, shmangja është më e mirë. Në përgjithësi mos shkoni atje, vetëse ai që gëzon besimin nuk i kanoset asnjë rrezik. Ai kur nuk do të vdesë nga mortaja. Unë i thash, huzur, graja ime ka ndruar jetën nga mortaja. Më duket se ajo nuk kishin, Huzuri tha që më duket se ajo nuk kishte besim të plot tek unë. Po të kishte besim, unë nuk do të vdiste me këtë sëmundje. Pra ashtu, unë kuptova që ajo nuk kishte bërbet. Pastaj huzuri tha, ju duhet të bëni shumë istikfar, pra duhet të kërkoni shumë falje Zotit. E gjithë fisi im i kishte rënë prej kësaj sëmundjeje vdekje prurse. Unë i shkrova letrën huzurit dhe ai sërish më porositi që të bëja istikfar shumë. Ne të gjithë bëm shumë istikfar dhe e mëshirën e Allahut të lartësuar ne të gjithë u shëndoshëm plotësisht. Mia Muhammad Sharif Kashmiri refen që Jamaluddin sahibi banor i fshatit Sekwa dhe një herazi babai i Mia Sidikut më tregoi që një herë unë mendova që kur mbretërit do të kërkojnë dobi dhe bereqete nga rrobat, pra nga rrobat e Mesihut e premtuar alayhis salam, atëherë a mosvall do të fitojmë edhe ne bekim për tyre? Sytë e tij gjithmonë mbanin ujë. Një herë gjeti rast të fërkonte sytë e tij me cepin e copës së qalmës së Mesihut e premtuar alayhis salam. Dhe kështu sytë u shëruan. Mia Muhammad Sharif sahibi refen se unë vetë voja nga trakoma, në të cilën qepallat e syve bëhen të vrazhd nga brenda. Andaj edhe unë fërkova sytë e mi me polhurin e qalmës së tij dhe edhe ata u shëruan plotësisht. Tani rëfimin që do t'ju kallëzoj tregon ndikim mbreslënës të shkrimit të Mesihut të premtuar alayhis salam. Kam dy ngjarje për të rrëfyer. Hazrat Mia Muhammaduddin sahib, i biri i Mia Nurdin sahibit rëfen, pra është në vazhdimsinë e rrëfimit, andaj ai thot, pra siç kam treguar përpara që ndikimi i ligjëratave dhe propagandës së arjave, brahmuve dhe të ateistëve mua më kishin shkatruar, si dhe
shumë kënd si puna ime. Domethënë më kishte larguar nga Zoti dhe Islami. Duke qenë në ndikimin e kësaj propagande, unë bëja një jetë pa kuptim, derisa mu rastis të lexoja librin Brahin Ahmedia të Mesihut të Premtuar selam. Edhe kjo është mirësia e Allahut të Lartësuar që ai i mundsoi leximin e këtij libri. Përndryshe, shumë kush nuk arrin të studiojnë vetë këta libra. Allahu Lartësuar më mëshiroi që gjeta librin Brahin Ahmedia, kur mbrita në fusnotën numër 11 të faqes 149, u shua plotësisht ateizmi im. Kjo është faqja 78 dhe të vëllimit të parë të veprës Ruhani Khazain. Kjo është në fakt në fusnotin numër 4 që gabimisht është shkruar si 11. Kjo referencë gjendet në faqen 153 të vëllimit të parë. Nëse studiohet kjo pjesë së shkrimit, atëherë shfaqet ekzistenca e Zotit për te çdo lloj dyshimi. Pra i shkruan, kur mbrita në këtë faqe, u shua plotësisht mosbesimi im. Syt mu qelen sikurse një i përgjumur apo i vdekur rikthehet në jetë. Ishte dimri i vitit 1893 dhe dita e 19 janarit. Ishte koha e mesnatës, kur mbrita në pjesën duhet të jetë dhe është. Pra, këtu bëhet fjalë për ekzistencën e Zotit dhe Mesihu Premtuar selam shkruan se çdo gjë që vjen në jetë na tërheq vëmendjen ndaj faktit se duhet të jetë edhe një krijues, i cili mund të ketë krijuar atë dhe që ka një krijues. Pra Mesihu Premtuar selam parashtron këto dy çështje në mbështetjen e ekzistencës së Zotit. Pra ky pohim që ai është shërben si mjet për të krijuar bindjen e plotë në ekzistencën e Zotit. Kjo temë është mjaft e thellë dhe nuk mund të diskutohet këtu, andaj ju duhet të studioni veprën Brahin Ahmedia për ta mësuar imtësisht. Ai tregon se ishte mesnat kur unë po lexoja këtë libër, kur mbrita në pjesën ku përmendet që ai duhet të jetë dhe ai është. Po sa i lexova, u pendova shumë. Një kohë e re mbushur me ujë ishte në obor. Pra ishte janar dhe uji ishte shumë i ftohtë. Lava rrobat e mia me atë ujë. Shërbëtori im mangtu ishte në gjumë. Ndërsa po laja rrobat, u zgjua edhe ai dhe më pyeti: "Çka ndodhur? Më jepni këto rroba, unë do t'i laj këto." Por tash më kisha pirë një lëng deja të cilit nuk më lejonte të flisja më me dikë. Përfundimisht, mëngtu me gjithë këmbon ngulën e tij u dorëzua dhe heshti, ndërsa unë po me ato rroba të lagura fillova faljen. Teksa po falesha, mëngtu më bënte sehir. Por në atë mallëngjim u zgjat aq shumë namazi im që mëngtu u lodh dhe mundi gjumi. Kështu që këtë namaz modhoqi Brahin Ahmedia, madje gjërë më sot nuk kam lënë asnjë namaz pa falur. Unë kam përpiluar këtë parasënie në të stërgjat vetëm për të treguar mrekullin e Mesihut të Premtuar selam. Mu në rinin dhe beqarin time, Mesihu i Premtuar selam më mbushi në zemër të besim që mund të jetë të ngritur më lartë se Plejada, dhe më bëri ashtu siç thuhet se muslimani i prin rrugën muslimanit tjetër. Në ata që më erdhi në mosbesim, e gdhiva duke qenë në Islam. Tash që agoj dita e re me Islam, unë nuk qesh më ai Muhammeduddin që isha mbrëm. Nga natyra kisha mjaft turp, por duke qenë në një shoqëri të shturur. Edhe ajo veti ishte zbehur. Allah madhërisht me anë të mirësisë së tij dhe përmes bekimit të Mesihut të Premtuar selam, ma riktheu atë veti të turpit. Në ato qaste, unë ndjeja një kënaqësi dhe ëndje sipas këtij ajeti të surës Al-Hujurat: "Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'matan wallahu alimun hakim."
Dhe me thënë Allahu ju ka bërë të dashur besimin dhe ju ka stolisur atë në zemrat tuaja dhe ju ka bërë të rryer mosbesimin, shthurjen dhe mosbindjen. Pikërisht këta janë të udhëzuarit. Kjo është sinje mirësi e madhe dhe dhunti për Allahut. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Ai rëfen se me të pranuarin e besimit madhështia dhe dashuria e Kuranit famlart u vendos dhe u rënjos në zemrën time, sikur se ma kaploi dëshira dhe pëlqimi për njohjen e shariatit, pra që është rënja e besimit. Më pas, në vitin 1894, mbarova njëherë studimin e veprës Brahin Ahmedia, që bëja çdo mëngjes pas faljes së tahajjudit. Më vonë lexova edhe librin Aina Kamalat e Islam, domethënë pasqyrimi i vlerave të Islamit, që është interpretimi i librit me titullin Todhihe Maram. Hazrat Munshi Jalaluddin, banori i Bilanit të krajinës Gujarat, erdhi në Bilani duke marrë leje për 2 muaj nga reparti. Unë shërbeja si inspektor i tatimeve në Bilani. Unë i mora adresën e mësuesit e premtuar selam dhe i nisa letrën e betit, përgjigjen e së cilës e mora në tetor të vitit 1894, ku ishte shkruar që përveç pranimit të xhamatit me shkrim është e nevojshme që të paraqiteni edhe fizikisht për të bërë bet. Kështu që më 5 qershor 1895 në çadin e xhamis Mubarak bëra bet në duar të mësuesit të premtuar selam. Hazrat Mia Muhammaduddin Sahib, i biri i Mia Nuruddin Sahibit rëfen. Njëherë, më ra ndërmend që jam krejtësisht i panjohur nga dijet fetare dhe hoxhallarët do të më kritikojnë. Si do tu përgjigjem atyre? Por më vinte turp që të pyesja. Por Mesih premtuar selam më shpjegoi edhe pse nuk kisha bërë asnjë pyetje. Mesih premtuar selam gjende në xhamin Mubarak dhe unë i shërbeja duke shtypur krahët. Hazrat Mesih premtuar selam ishte i shtrirë. Ai më drejtua mua dhe më tha në një zë aq të fuqishëm dhe autoritar sa që mu rrëqeth trupi. Ai tha, ai që studion librat e mi kur nuk do të mposhtet. Pra, këtë thesar e kemi ne edhe sot, prandaj duhet të mundohemi për të lexuar atë. Madje me mëshirën e Zotit të lartësuar, shumë prej librave të tij tashmë janë përkthuar edhe në gjuhë të ndryshme të botës. Tani kam 2 rrëfime të tjera, njëri është i shkurtër ndërsa tjetri është pak i gjatë. Unë fillimisht do të lexoj rrëfimin e shkurtër. Hazret Chaudhry Fateh Muhammad Sahibi rëfen, vllai im Nevabdin pa një ëndër, që huzuri me ka kërkuar 8 ane, pra në monedhë indiane e aso kohe, që huzuri me ka kërkuar 8 ane. Kështu që unë dhe vllai im u nisëm për t'i dhënë huzurit ato para. Kur mbritëm në Kadian, ne i rrëfim huzurit ëndrën e parë. Huzuri tha se sipas kësaj ëndre ju do të mësoni shumë. Pastaj kur Molvi Skëndereli erdhi në fshatin ton, atëherë unë dhe vllai im Nevabdini mësuam Kur'anin për tij, si dhe disa libra të tjerë në gjuhën urdu. Kështu u vërtetuan fjalët e huzurit. Në fshatin ton kishte një rrap i vjetër të cilin ja kishim shitur Mirza Nizamuddinit. Ato ditë ishte përhapur murtaja edhe në fshatin ton. Paratë që fituam nga shitja e drurit, ja dhuruam huzurit. Huzuri erdhi në fshatin ton, duke qëndruar afër xhamis. Ai bëri një lutje dhe kështu u zhduk plotësisht murtaja nga fshati. Hazret Fazldin Sahibi, duke përshkruar ngjarjen e betit, rëfen, fillimisht unë isha i mendimit liberal. Disa vite kaluan duke ndjekur këtë ideologji. Pastaj dalë nga dalë, duke qëndruar në shoqëri të disa miqve të mi, unë u bëra i thtar i fisit i
drejtimit Naqshbendi, të sektit Naqshbendi, sepse edhe shokët e mi i përkisnin këtij besimi. Udhëheci unë shpirtëror jetonte po në fshatin tim. Me qenë se kjo familje e cilësonte veten si besnike ndaj shariatit dhe prardhjen e saj lidhte me Hazret Abu Bekrin radhiyallahu ta'ala anhu, prandaj që në fillim më këshilluan rreptësisht për t'u përmbajtur agjërimit dhe faljes. Madje më porositën veçanërisht që të kujdesesha për faljen e tahajjudit, pra për faljen e natës. Më porositën që të mos humbisja asnjëherë faljen e tahajjudit. Ata gjithashtu më porositën që nëse shikoja ndonjë ëndër, ti mos tregoja askujt tjetër. Gjatë kësaj kohe pa shumë ëndra, por nuk ja tregova askujt. Unë merresha me ndërtim. Njëherë nga që nuk gjeja punë, me lejen e mësuesit tim shpirtëror, bashkë me familjen time, u nisa për qytetin Amritsar dhe u vendosa në një shtëpi me qira. Fillova të punoja atje. Njëherë pothuaj pas 2 vjetësh, pas faljes së tahajjudit, kur isha i angazhuar në bërjen e lutjeve, dremita pak. Ushtriva në segjade, pash një ëndër që një ushtri e ngjesh me pamje njerëzore e zbretë nga qielli dhe ulet rreth e përçark meje, ndërsa një oficer që mbante titullin e generalit ulet pranë meje. Sapo ulet ai, zbret një front të hishëm nga qielli dhe vendoset mu në rrethin ku qëndroja edhe unë. E gjithë ushtria ngrihet në këmbë në shenjë nderimi. Kur kushtova vëmendje, pash që aty uleshin 2 persona të moshuar, me pamje të nushme dhe shumë të ngjashëm me njëri tjetrin. Madje një shkëlqim i hishëm i rrethonte ata. Atëherë unë pyeta atë oficer që ule pranë meje, kush janë këta persona? Pra cilët janë këta persona? Kjo oficer më tha që ai që ulet në anën e djathtë të fronit është i dashuri i Zotit, pejgamber Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ai që është në anën e majt është biri i Mërjemes, i dashuri i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Unë i thash, biri i Mërjemes është titulli i Isait alayhis salam, që ishte profet për bijtë e Izraelit. Atëherë ai më tha, jo, kjo nuk është ai. Ai ka ndruar jetë. Ky është ai biri i Mërjemes, që është më i dashuri i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shqiptoi fjalë të bekuara dhe duke mu drejtuar mua, porositi, thua ju të gjithëve me zë të lartë që kurdo që vi ky Ibn Mërjemi juni, ndjekja e tij është e domosdoshme. Ai që nuk i bindet, nuk është me mua. Pastaj më zgjoi gruaja ime dhe më tha që është thirrur ezani. Ezani sabahut, ju nuk flini asnjëherë pas tahajjudit. Andaj qohuni dhe shkoni në xhami për falje. Unë ju zemërova shumë gruasime, përse më zgjoi. Gjithsesi, ditën tjetër vajta në fshatin tim dhe i tregova mësuesit gjitha ëndrrën time. Ai më tha urime që u takuat me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj më tha se do të jemi në tokë të huaj dhe se shpeti do të zbres Isai, biri i Mërjemes. Madje kjo kohë është pikërisht koha e ardhjes së Mesihut të premtuar selam. Lumshin ata që do të pranojnë. Pastaj unë u punësova pranë departamentit të kanalizimeve si usta. Gjatë kësaj pune unë pash shumë ëndra, me qenë se mësuesi im më kishte porositur që ti mos tregoja askujt. Prandaj unë nuk i përmenda ato askënd. Unë punova në atë vend për 15 apo 20 vjet. Pastaj e lash atë punë dhe u ktheva në fshatin tim. Shumicën e kohës qëndroja në shtëpi. Moli Muhammad Chirag, i cili ishte një selef i përkushtuar dhe dikur më kishte dhënë mësime dhe ishte nga fisi im, kur u ktheva në fshat e gjeta si një Ahmedian. Ai më tregoi për xhamatin musliman Ahmedia, por unë nuk tregova asnjë interesim.
Kjo sepse ndiqja rrugën e evlijave dhe kujtoja që vetëm ata ishin besnik të vërtet ndaj shariatit. Prandaj nuk i përgjigja Molvi sahibit. Madje ju shmanga duke thënë që po, sot kjo është bërë tregti, dhe kështu mashtrohen njerëz të thjesht. Prandaj vendosa që ta hulumtoj atë përmes mësuesit tim fetar, me qëllim që të mësoja se a në vërtet deklarata e tij është nga Zoti i lartësuar apo është thjesht një mashtrim. Vajta në shtëpi dhe pyeta djalin e tij se ku ishte Pir sahibi. Djali mu përgjigj me lot në sy se babai i kishte ndruar jetë para 2 muajsh dhe na falni që harruam të ju lajmëronim. Unë u trishtova pa mas dhe u hidhrova thellë. Unë nuk ktheva në shtëpi me sy të përlotur. Një ditë sërisht, Molvi Muhammad Chirag më bisedoi për xhamatin dhe më tha: "Ju jeni me shkollë, pra jeni të arsimuar. Doja të lexoni librat e mësuesve të premtuar selam." Ai më njëherë më dha libër me titullin Konferenca e Madhe e Feve, pra librin që është botuar edhe në shqip me titullin Filozofia e mësimeve të Islamit. Unë e lexova. Pastaj ai më dha të 4 vëllimet e librit Brahin Ahmedia. I lexova edhe ata. Pasi që mbarova, më mbush mendja se pas Hazrat Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka pasur asnjëri aq i aftë dhe askush përgjatë gjithë historisë islame nuk ka shkruar një libër të tillë që të bëjë thirrje të gjithë religioneve ndaj vërtetësisë së Islamit. Me njëherë pas kësaj rash në mëdushje. Zemra më dëshmonte që autori i këtij libri, i cili ka paraqitur botës një kryevepër të tillë, nëse është i vërtet në deklaratat e tij, atëherë beti i tij është i drejtë. Por në qoftë se ai nuk është nga Zoti, atëherë do të bashkohem me një gënjeshtar. Do të ndjek një gënjeshtar. Kështu që për 2 muaj ky mendim më pushtoi trurin. Molvi sahibi me çdo mënyrë më arsyetonte dhe argumentonte, por zemra nuk gjente karar. Njëherë, në ditën e parë të muajit të Ramazanit, unë ju luta Allahut, se o Zot, krijues i qiejve dhe të tokës, të përgjrohem për hir të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se në qoftë se ky person është i vërtet, pra Mirza sahibi, në qoftë se ky person është i vërtet dhe ti vetë e ke dërguar për përmirësimin e gjendjes së botës, atëherë trego më ndonjë shenje, qoftë fizikisht apo përmes ëndrrës. Nëse nuk më tregoje shenje, atëherë nuk do të kesh asnjë të drejtë për të më kërkuar llogari në ditën e gjykimit, sepse nuk kam aq shumë fuqi që të dalloj të vërtetin nga gënjeshtari. Kur kaluan 15 ditë të Ramazanit, një mëngjes pas të hexhudit ushtriva në sejade. Shoh që unë dhe një person tjetër që më shoqëronte jemi nisur për ndonjë qytet. Rrugës pam një kopsht, muret e të cilit ishin pothuaj 3 metra lart. Kur i afrohemi atij muri, shohim që ai kopsht i ngjante xhenetit, ku rridhnin lument. Uji i pakt duke që larg. Pra, lument nuk ishin shumë ujë. Pastaj pam kështjella të larta. Ne vendosëm që të hynim brenda kopshtit, duke ka përsyer murin rrethues për ta parë më mirë. U munduam mjaft, por nuk arritëm të kalonim për te murit. Por ne vendosëm që me çdo kusht do të hynim brenda. Le të kërkojmë portën e tij. Pastaj ne ecëm në 3 anët e kopshtit, pra nga jugu deri në veri, por nuk gjetëm asnjë portë. Pastaj menduam që më mirë shohim nga lindja. Vallë, gjem diçka prej ande. Kur nisëm në drejtim, pam një zotëri, një burr të moshuar, i cili pushonte në hijen e një peme. Ai zotëri na bënte shenje me dorë dhe na thëriste: "E jani këtu."
e janë këtu që ju tregoj hyrjen e kopshtit. Por nëse nuk vini drejt meje, atëherë kur s'mund ta gjeni portën e këtij kopshti. Kur ju avitëm atij zotërie, sa kaq mu rikujtua ajo ëndër që kisha parë para shumë vjetësh në Amritsar. Pra, ndërsa shifte ëndër, ju kujtuan një ëndër vjetër. Mendja më tha që këtë zotërie e kisha parë në ëndër, të ulur me të dërguarin e Allahu sallallahu alaihi wasallam mbi një fron. Andaj unë e pyeta zotëri, ju kush jeni? Atëherë ai më përgjigj se jam biri i Mërjemes. Dhe shikoni atje, shikoni ande, aty është porta e kopshtit. Shkoni dhe shëtitni. Kështu që ne të dy hym brenda dhe u kënaqëm. Rastësisht ndjeva etje dhe i tha shokut tim, kam etje, ndërsa uji i lumenve është mjafti poshtë, është mjafti ulët. Dhe nuk më arrin dora. Ne të lodhur dhe të kaputur u ulëm pranë një peme. Pas disa qastesh, një djalë 10 apo 12 vjeç doli nga kështjella. Në dorë ai mbante një enë në formë vezore, e cila përmbante diçka brenda. Ai ma dha atë në dorë dhe tha, pini këtë. Nga që isha shumë i etur, prandaj unë i mora dhe atë enë dhe piva pothuaj deri në gjysmë. Dhe pjesën tjetër i dha shokut tim. Ai djali i arrëmbeu ujin dhe më dha prap dhe tha, kjo është juaj dhe ky person nuk ka asnjë pjesë në të. Shoku im u prek pak dhe tha, hajde, mjaft tani, jemi vonuar dhe kemi shumë për të ecur. Pra ne ju afruam portës, e nxitim thi. Shoku im me njëherë doli jashtë portës, unë akoma qesh brenda. Derisa erdhi djali i hoxhës son, ai më zgjoi nga gjumi dhe tha, ç'keni? Në vend që të recitoni pjesën e Kurani, ju keni rënë në gjumë? Unë i zemrova dhe i thash, po shikojni ëndër është të bukur, e ti bëre shumë keq që më zgjove. Ai më tha, o robi i Zotit, është thirrur ezani sabahut, dhe ndoshta imami është duke pritur për xhamatin. Kështu që ne të dy u nisëm për në xhami. Pasi që mora abdes, u fala bashkë me hoxh. Pasi që kryem faljen, unë i rrëfeva hoxhës të gjitha detajet e asaj ëndre. Mënyrën se si isha lutur Zotit, dhe si Zoti më njoftoi çdo gjë në ëndër. Madje unë dua të përmend edhe këtë që gjatë gjithë jetës sime unë kur nuk e kisha parë as Mirza Sahebin e as Kadianin. Përveç këtyre dy ëndrave të mia. I nderuar i hoxh më shpjegoi interpretimin e ëndrës që këto kopshte, pra Molvi Chiragdin Sahibi që ishte Ahmedian, ai më shpjegoi interpretimin e ëndrës që këto kopshte, lumenjt, të shtirur dhe kështjellat që keni parë në ëndër, këto nënkuptojnë kopshtin e shariatit. Lumenjt e shtirur janë dietaret e sotëm, të cilët janë tharë dhe nuk kanë asnjë njohuri, dhe u mungon shariati vërtet. Kështjella dhe banesat janë vepra, si dhe edhe koha do të thot vepra, por janë të shtrembra dhe nuk janë të drejta. Pra, se janë në formë vezore. Kahu lindjes tregon se Kadiani ndodhet në lindje të fshatit ton, apo të mendosh për atë hadith të profetit sallallahu alajhi wasallam ku fritet për lindjen, pra që do të zbres në Isai biri Mërjemes në lindje të Damaskut. Për sa i përket atij zotërie, për shkrimin që keni bërë përputhet plotësisht me Mirza Ghulam Ahmedin alayhis salam, i cili është mësi i premtuar dhe medi i pritur. Shenja me dorë tregon se derisa nuk bashkohuni në xhamat, ju s'mund të gjeni shteg për portën e shariatit të Islamit dhe të xhenetit. Shenjen që kishit kërkuar Zoti i lartësuar tashmë ju ka treguar. Pastaj ai tha që këtë të premte kemi ndërmend të shkojmë në Kadian. Nëse keni dëshirë, e janë edhe ju me ne. Nëse sipas ëndrës suaj, ai zotëri është Mirza Ghulam Ahmed Sahibi, atëherë pranojeni atë. Përndryshe nuk ka asnjë imponim. Pra, ditën e ente u nisëm për në Kadian. Momentin që mbëritëm në Kadian, më zuri temperatura e lartë. Moli Sahibi i tha huzurit,
që një djalë nga fshati jonë, i cili kishte ardhur këtu në kërkim të së vërtetës, ishte në xherim dhe e kanë zënë eset. Huzuri më shikoi dhe pastaj i pyeti hoxhën: "Molvi sahib, pse lejove të udhtonte duke qenë në xherim? Nëse eset do ta kapnin rrugës dhe apo ndonjë sëmundje tjetër, atë çfarë do ta bënit?" Kjo është kundër mësimit të Kuranit. Gjithsesi, po i dërgojmë ilaçe, inshallah do të bëhet më mirë. Erdhi ilaçi, nuk di se kush e solli, Hamisha sahibi apo dikush tjetër. Unë piva ilaç dhe eset mu larguan me njëherë. Duke qenë në përgjumje nga eset, unë nuk e kisha parë mirë huzurin. Të nesër me ishte e gjuma, ne pas abdesit nxituam për xhamin me qëllim që të gjenim vend në rreshtet e para. Dhe kështu ulëm në rreshtin e parë. Fillimisht erdhi Molvi Abdul Karim sahibi dhe mande Molvi Nurdin sahibi radhiyallahu ta'ala anhu, dhe pas tyre erdhi Hazrat Mirza sahibi alayhis salam. On vetëm me të parat të ndalloha që ai ishte po ai zotri të cilin e kisha parë në ëndrrën time. Unë i thash hoxhës që ishte pikërisht ai zotri i cili mu shfaq në ëndër si biri i Mërjemes dhe më doli 2 herë në ëndër. Molvi sahibi qetësua dhe mendoi se tani unë do të bëja vet. Kur nisëm nga fshati, ne ishim 4 veta. I pari unë, i dyuti hoxh, i treti ai që më shoqëronte në ëndër dhe i katërti një poqar, i cili kishte ardhur pikërisht për të bërë bet. Hutben e mbajti Molvi Abdul Karim sahibi dhe me sa mbaj mend edhe xhuman e hoqi ai. Pas faljes së xumas u lajmërua që ai i cili dëshiron të bëjë bet e të dalë përpara. Pra, shumë veta dolën përpara për të bërë bet, përfshirë dhe shokun ton, poqar. Kur desha të ngrihesha për të bërë bet, atëherë shoku ynë, që ishte me mua edhe në ëndër, më ndaloi të bëja bet. Ai më futi këtë dyshim, që me qenë se kam lexuar gjithnjë librat e Mirza sahibit dhe po të mendimi të kanë dalë edhe në ëndër dhe nuk ka asgjë tjetër. Pra, ëndrat e tua nuk janë të vërteta dhe janë vetëm iluzione. Unë që është naiv, prandaj më mbizotroi me mendimet e tij. Kështu që ne të 4 u nisëm për të kthyer në fshatin ton. Dhe unë nuk bëra dot betin. Kur kaluam qytetin Batala dhe mbritëm në rrugën që të qonë në Alival, afër fshatit Mulhevali, hoxha më pyeti: "A keni bërë bet?" Unë i thash: "Jo." Ai më pyeti: "Pse nuk bëre? Kushdo gjë doli ashtu siç kishit parë në ëndër?" Unë i thash, duke bërë shenje me dorë se ky person më ndaloi dhe më tha që me qenë se lexoja shumë librat e mësuesve të Premtuar selam, andaj po to mendime ma kanë dalë në ëndër si pamje, pra nuk ka asgjë tjetër. Me të dëgjuar këtë fjalë, hoxha i nderuar u zemrua shumë me mua, si dhe me atë person, i cili i kishte djali i xhaxhait. Pastaj ai mu drejtua mua dhe tha: "Tani nuk kemi asnjë lidhje me njëri tjetrin, qoftë si mësues dhe nxënës apo ajo fare fesnore." Në kohën e qindis mbritëm në fshatin ton. Pas kësaj ngjarjeje unë qëndrova në fshat për 4-5 ditë, por hoxha mbeti i zemruar me mua. Rastisht mora një letër i Babujan Muhammedin nga Bhangri, nga fshati Bhangar, ku ai kishte shkruar se është transferuar në Koti Neher në Harçuval. Dhe kishte shkruar në letër që kishte mjaft punë. Po kështu kam dëgjuar se keni lënë punë, prandaj kur merrni këtë letër, nisuni më njëherë për Bangri apo për Koti Neher. Unë vetë isha i trishtuar, prandaj të nesërmen e asaj dite shkova në vilën e Koti Neherit, duke kaluar edhe Kadiani. Babu sahibi më bëri një mikpritje të ngrohtë dhe mjaft bujare. Që të nesërmen më ngarkuan me detyrat dhe u angazhova me të. Kur ishte dita e tretë, unë pash ëndrën e tretë. Shoh që Hazrat Mirza sahibi Mesih Premtuar selam ulet pranë meje dhe unë, siç ishte tradita e aso kohe, e përkula kokën për të puthur këmbët e tij. Por huzuri me duart e tij nuk më lejoi të bëja këtë. Dhe tha që kjo është shirk. Pastaj më drejtua mua dhe tha: "Shiko zotri Fadlin sahibi,
ju kishit kërkuar shenje prej Zotit me anë të lutjes dhe kishit premtuar që nëse nuk më jepen shenjat fizike apo të më shfaqen ëndra, atëherë Zoti nuk mund të më kërkojë llogari, se përse nuk e pranove mësimin e premtuar selam. Andaj tani që ke marrë shenja, argumentet ju përfunduan. Ai tha vetëm këto fjalë dhe u largua. Unë uzova nga gjumi dhe fillova të qaja. Qava aq shumë sa që mu la këmisha nga afërqafës. Me njëherë ngrita nga vendi dhe me këmbë të zbasur dhe pala e murur as Babuddin sahibin, unë nisa për në Kadian. Një rob që më pak në këtë gjendje lajmëroi Babuddin sahibin që ustai po shkonte drejt fshatit të tij në gjendje urgjente. Babu sahibin hipi në një kalë dhe rendi me galop mbrapa meje. Ai më gjeti afër urës së lumit të Harçualit dhe më pyeti: "Çfarë ju ka ndodhur? Pse po shkoni me shpejtësi për në shtëpi pa marrë leje? A është e rregull çdo gjë?" Unë thash: "Ju lutem, më falni. Unë po shkoj në Kadian dhe ju në fshatin tim." Por sa dëgjoi fjalën Kadian, ai u zemrua shumë sepse edhe ai ishte ndër kundërshtarët, madje deri tani është njëri prej tyre. Ai nuk më lëshonte, ndërsa unë po i këmbëlgulsha. Unë thash me shumë modesti: "Babu sahib, ju lutem, më lejoni të shkoje, më duhet unë do të jap shpirt që këtu. Kjo nuk është nga vetja ime, por një forcë e madhe më shtyn dhe shtëpia atje. Unë ju betohem dhe pas 3 ditësh do të paraqitem në punë." Së të qoftë, ai më lejoi. Unë i thosha vetes se Mirza sahibi është i vërtet, sepse zbuloi atë që kisha fshehur në zemër, duke thënë se nuk ke nevojë më për ndonjë argument. Gjithsesi mbrita në Kadian, aty ku qëndron sot zyra e magazinës së librave dhe aty ku qëndron sot zyra e magazinës së librave ndodhe shtypshkonja. Aty Mirza Ismaili punonte në shtypshkonje. Unë thash që dua të takoj me Mirza sahibin. Ai më tha se huzuri vjen në xhamin Mubarak për faljen e drekës. Aty duhet të takoni. Atë ditë huzuri nuk erdhi për drek, por erdhi për faljen e akşamit. Unë u bekova me takimin e tij dhe i thash: "Huzur, dua të bëj bet." Huzuri tha se beti do të realizohet pas 3 ditësh. Shkurt, unë qëndrova 3 ditë në Kadian. Ditën e tretë, unë Mir Kasim Ali, redaktori i revistës Faruk dhe ndoshta Molvi Server Shah sahibi, le të 3 bëm bet dhe kështu hym zyrtarisht në xhamatin musliman Ahmedia. Kështu Allahu veti afroi zemrat e njerëzve. Madje edhe Hazrat Masihu premtullah selam ka shkruar në një vend që pjesa kryesore e punës son kryen engjëjt. Allahu u lartësoft për gjithmonë statusin të gjithë këtyre sahabëve dhe u mundsof edhe pasardhësve të tyre të ecin në hulli të mbarë të parëve të tyre. Tani dua t'ju përmend për një dëshmor, si dhe inshallah do të udhëheq gjenazën e tij pas faljes së xumas. Kjo gjenazë përket Çodri Nusret Mahmud sahibit, djali i Çodri Manzur Ahmed sahibit. Familja e tij u njoh me xhamatin përmes Hazrat Çodri Inayatullah sahibin radhiyallahu ta'ala anhu, i cili ishte ndër shokët e mësuesve të premtuar selam dhe ishte kushëriri i gjyshit të ndjerit Çodri Ikhlas Ahmed sahibit. Më vonë gjyshi i tij Çodri Ikhlas Ahmed sahibi pranoi xhamatin përmes përpjekjeve të tij mbi dorën e kalifit të parë radhiyallahu ta'ala anhu. Me origjinë ata ishin nga Sialkoti. Çodri Nusret Mahmud sahibi banoi në Mandi Bahawalnagar, ku jetoi për plot 29 vjet. Në vitin 2008 ai u shpërngul në New York bashkë me bashkëshorten dhe vajzën e tij të vogël dhe mori shtetësinë amerikane. Indiri Nusret Mahmud sahibi ishte lindur në Belorpur, Sialkot më 6 mars 1949. Pastaj ai mori diplomë në Mary College, Sialkot. Pastaj gjeti punë në fabrikën e sheqerit Shahtaj në Mandi Bahauddin dhe punoi atje për 35 vjet në cilësinë e menaxherit. Pastaj, siç kam thënë, ai emigroi në Amerikë në shtator
Në shtator kishte ardhur në Pakistan për martesën e vajzës së vogël Shahida Mahmuda. Më 5 tetor 2012 u zhvillua martesa e vajzës së tij me dëshmorin Saad Faruk Rahmet Past, i cili u martirizua ditën e 3 pas martesës. Siç kam treguar edhe në hutben e 19 tetorit rreth ngjarjes së martirizimit të ndjerit Saad Faruk Rahmet Past, se ata pasi që kishin falur namazin e xumas, po ktheheshin në shtëpinë e tyre. Rrugës disa persona të pa identifikuar qelluan mbi ta. Zotri Saad Faruk sahibi ishte hipur në motociklet dhe dha shpirt me njëherë. Gjenazja e tij ishte falur para 2 javësh. 2 persona ishin plagosur në këtë atentat. Qodi Nusret Mahmud sahibi kishte marrë një plumë në qafë dhe 2 në gjoks. Ai u dërgua me njëherë në spital. Ai për 38 ditë qëndroi në spital për mjekim. Por plagët nuk ju shëruan, përkundrazi ju acaruan. Dhe kështu në ditën e martë, më 27 nëntor 2012 në orën 11 të natës, ai u nda nga jeta dhe fitoi statusin e dëshmorit. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi te Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Dëshmori Rahmet Past ishte pjesëtar i sistemit të testamentit, kishte shumë dëshirë që t'i shërbente fesë. Derisa jetonte në Mendi Bahawalpur, ka shërbuar me detyra të ndryshme në xhamat, si sekretar për martesat, sekretari i thirrjes e të tjerë. Në vitin 2008 kur u largua në Amerikë në Long Island, New York, ai u caktua sekretari i edukimit fetar dhe reformimit. Indiri Rahmet Past ishte njëri shumë i sinqert dhe i ndershëm. Madje për shkak të ndershmërisë së tij, ishte vlerësuar me çmimin e ndershmërisë te puna. Kishte një lidhje të fortë me kalifatin Ahmedia. Merrte pjesë në pothuajse të gjitha arkat. Nëse nuk kishte mundësi që të merrte pjesë në aktivitetet e thirrjes, atëherë jepte veturën e tij në disponimin e xhamatit, me dëshirë që së paku merrte pjesë në sevap. Djali i tij Kashif Madanish shkruan për baban e tij: "Unë e shoh baban tim si një njeri shumë të dashur dhe të dhëmshur, që nga fëmijëria deri në rini u kujdes shumë për fëmijët e tij. Ai gjithashtu mundua të na mundësonte arsimin më të mirë dhe të na brumozte virtytet më të larta. Kishte një gjuhë të ëmbël dhe toni gjithmonë i butë. Asnjëherë nuk i drejtua fëmijëve me përemrin ti, por gjithmonë me ju. Me mbështeste dhe vlerësonte kur shikonte që bëja ndonjë detyrë në xhamat. Gjithmonë na këshillonte për të krijuar një lidhje të fortë me kalifatin e xhamatit. Sa herë që vinte në shtëpi, i pyeste fëmijët rreth xhamatit. Nëse për ndonjë arsye ata nuk kishin falur namazin, ai u kërkonte që ta kryenin më njëherë. Kur isha i vogël, më merrte mua për namazin me xhamat, qoftë në punë apo në udhtim, kudo që ndodhe, kujdese shumë për kryerjen e faljes. Asnjëherë nuk fol jashtë për me dikë. Gjithmonë na këshillonte për vlerat morale. Çdo kënd e bënte për veten, përmes natyrës së butë dhe të shoqërueshme. Gruaja e të ndjerit ndodhet në Amerikë, ai është pranë burrit të saj në spital, por u sëmur edhe ajo dhe i duhet të kthehej. Edhe ajo po vazhdon mjekime atje, lutuni edhe për atë që Allah lartësuar i zënë shërim të shpejtë të plotë. Djali i tij Kashif Madanishi jeton në Kanada, ka edhe 3 vajza. Vajza më e vogël mbeti vejush pas vdekjes së Saad Farukut Rahmet Past. Mohamed Munir Sham sahibi ka shërbuar për afro 11 vjet si imam në Mendi Bahawalnagar. Ai rëfen se pata mundësi të shërbeja si murabbi, si imam i krahinës për 11 vjet. Ai ishte shefi i një nga departamentet e fabrikës. Shërbente si kryetari i organizatës së të moshuarve në xhamat. Shërbeu edhe si sekretari i martesave, kryetari i komitetit për xhamin dhe shtëpinë e misionit. Për 5 vakte vinte në xhami dhe falte me xhamat. Vinte në shtëpi për drekë dhe pastaj sërish paraqitej në punë. Edhe për drekë shkonte në xhami. Kryente falje dhe pastaj shkonte në punë. Falte dhe tahajjudin. Shtëpia e imamit ishte ngjitur me xhamin. Kur do herë që kam dashur të shkoj në xhami para sabahut dhe të fal disa rekate tahajjudi në vetmi,
e kam gjetur atje Zoti Nusret Mahmud Sahibin, duke u lutur Zotit me një mallëngjimze për xherim të thellë. Në fillim të vitit hartonte buxhetin e tij të kontributeve sipas të ardhurave të tij reale, merrte pjesë në sadakat dhe bamirësi, kujdesej shumë për të varfrit, nevojtarët dhe invalidët. I pëlqente pastërtia, jo vetëm që kujdesej për veten, por edhe për pastërtinë e bujtinë së xhamatit. Sa herë që dilnin për shëtitje, kur nuk folën për ndonjë çështje materiale, gjithmonë flisim rreth xhamatit apo rreth thirrjes. Jepte makinën e tij të mbushur me karburant për detyrat e xhamatit, ose për dasmë ndonjë vajze nga familje të varfëra. Rrugës për në punë, merrte njerëz të thjesht me vete dhe i shpinte deri në stacionin e tyre. Unë kur nuk e kam parë të zemëruar. Një pronës e tij, që nuk është Ahmedian, Refeu, se kam 25 vjet që kam punuar me Nusret Mahmud Sahibin. Ai kur nuk më bërtiti, as nuk u zemërua me mua. Çdo vit, për festat e Bajramit, ai udhëronte rroba të reja apo dhuratë të tjera punonësve të tij. Kishte një dashuri të sinqertë me kalifat, gjithmonë dëgjonte hutben drejt për drejt. Gjatë shëtitjes fliste rreth asaj hutbeje. Gjithmonë porosiste që besimit t'i përkushtohet e përsi, karshi dunjas. Misionari rëfen, që nëse kishin për të shkuar diku, ai së pari përsillte familjen e misionarit dhe pastaj kthehe për të marrë familjen e vet. Për gosti, gjithmonë ftonte edhe të varfrit. Allahu u alartësoft statusin e xhenet. Dhe mund soft edhe pas ardhësve të tij të vijojnë veprat e tij të shkëlqyera. Allahu e ruajt çdo Ahmedian në Pakistan nga intrigat e kundërshtarëve dhe na tregoft sa më shpejt çastet e triumfit dhe suksesit. Se që kam thënë se këto ditë përqendrohuni shumë në lutje. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.